Perspektiva e daljes së Greqisë nga eurozona ka rritur shqetësimin jo vetëm në vend, por edhe në antaret e tjera të monedës së përbashkët. Ekspertët ndahen në opinione për ndikimin që do të ketë kriza greke në vendet e eurozonës. Disa besojnë se ajo do t'i çojë drejt një afrimi më të madh, ndërsa të tjerë parashikojnë largimin një nga një të antarëve më të dobët, çka do ta çonte këtë bashkim monetar drejt një reduktimi domethënës. Në një analizë të saj, BBC ka marrë opinionin e katër ekspertëve. Anders Borg, shefi iniciativës së sistemit financiar global në Forumin Ekonomik Botror, thotë se dalja e Greqisë do të kishte ndikim negativ në ekonominë evropiane, por efektet e saj do të ishin të kufizuara. Ai parashikon reduktimin e rritjes ekonomike në eurozonë me 0.2 deri në 0.4%. Për ish-ministrin grek të financave, Stefanos Manos, pasojat e largimit nuk do të ishin aq të mëdha, pasi euro do të lëkundej, por nuk do të dëmtoj. Brenda një unioni bankar, njerëzit në Europë do të kërkonin një bashkim fiskal dhe Greksi do të ishte arsye mirë për të shpejtuar procesin. Gjithsesi, kjo nuk do të inkurajonte vendet të tjera të ndiqnin shembullin grek. Profesori John Ryan nga London School of Economics beson se efektet në periudha faqshkurtër do të dëmtonin euron, por do të ishin të menaxhueshme dhe jo të menjëhershme. Ai ka pak besim se sistemi bankar europian do të përballojë këtë situatë, pasi ka banka që nuk e kanë kaluar stres testin. Vicky Price, ish bashkëkryetare e shërbimit ekonomik në Mbretërinë e Bashkuar, thotë se gjithnjë ka qenë skeptike për aftësinë e eurozonës për të funksionuar si bashkim monetar pa një union politik. Shanset e funksionimit të tij tani sipas saj janë 50-50 dhe dalja e Greqisë nga eurozona nuk ndryshon asgjë. Ndërsa për Greqinë situata sipas saj mund të jetë më e qartë, për pjesën tjetër të Europës, kjo do të rëndojë në rritjen ekonomike.